Në mjediset e Muzeut Histori Komtar është qelur ekspozita me punimet në akuarel të dy mjeshtëve të penelit. Pejsajet e lindjes largët dhe pejsajet djelore e të kaltrat të Shqipëris janë pjesë interaktive e realizimeve të piktorit Helidon Haliti dhe piktorit kinez Li Ziao Cheng. Ekspozita titulohet Home and the Board dhe vjenë si një projekt që ka bërë bashkë dy artistët me dy teneraret të ndryshme në gjinin e akuarelit. Kjo ekspozit u qelë fillimish në kind, tashmë rikthehet në tiranë. Helidon Aliti, i cili është një kosisht edhe presidenti shokjatës ndërkomtare të akuarelizve për Shqiprin, e cilëson të veçan këtë ekspozit, ku ekspozohen punimet të ndryshme me akuarel plot drit. A ju shpre se akuareli është një teknikë haruar dhe kjo ekspozit do të arikthej. Haliti ka siel në këtë ekspozit 20 pun nga Shqipria, që i kam bërë 3-4 vitet e fundit, ndërsa dekani akademis Çanto ka siel 20 pun nga jeta e ti në kin. Artisët kanë që ditërisht shumë pikat përbashta dhe por i përket mjeshtëri së lartë. Mishtri Kines, Chanto Ziao Cheng, dalohet për penelatat poetike. Të dy artistët, Haliti dhe Ziao Cheng, përveç pejsajit të vendeve të tyre, kanë silë në këtë ekspozit edhe pasionin dhe dashurin që kanë për jetën dhe njerëzit.